Ai da doce. Një ndërkëngëtare të më të dashura për publikun. Ajo tashmë është në pritje të ëmbël. Këngëtarja e njohur, Aida Doçi, është shumë e njohur edhe aktive në rrjetet sociale, me postimet nga më të ndryshmet. Aida tashmë është e martuar me producentin e respektuar Nasër Çeli. Sot, Aida Doçi ka publikuar disa foto ku shfaqet e veshëm në fustan goshtë zi. E barku i saj i fryrë merë vëmendje. Ka qoshë se po duket ajo 6-7 zani së parë. Kujtojmë se Aida Doçi, njësi një ndër këngëtarët më të talentuara për performancat live